për Agjencinë e Mikëqyrjes Policore, të njëjtin regjim kemi për shërbimin e kontrollit brendshëm në burgje, për shërbimin e ushtrisë, por i njëjti rregullim ligjor është edhe për institucionet e posaçme që luftojnë korrupsionin dhe krimin organizuar. Dhe unë nuk besoj se ka shqetësim zoti Bylik bashkë te kjo. Të brendshëm. Por Ndryshimet e ligjit nuk konsistojnë në rritje të kompetencave të mëdha të shërbimit. Shërbimi ka vetëm një kompetencë, informim. Informim ngelet. Nuk ka as kompetenca policore, as politike, as ushtarake, informim. Shishi i ka këto objekte, ndryshim objekti thjesht për të qartësuar objektin e vet dhe në fund roli është vetëm informues. Asgjë më shumë. Nuk i ndryshon gjë thelbit të ligjit nga fakti që shishi është informues. Lidhur me konceptin e stabilitetit të brendshëm, kushtet aktuale të kërcënimeve të sigurisë nuk shfaqen vetëm në formë klasike si në kohën e zbulim, kundër spionazh. Tani radikalizmi, ekstremizmi, ndërhyrjet e huaja, fushatat e dezinformimit, kërcënimet hibride, të gjitha janë fenomene të cilat cënojnë në rënd sigurinë kombëtare. Stabiliteti i brendshëm nuk duhet kuptohet thjesht si çështje e rendit publik. Jo, nëse shërbimi do dali kundër kësaj rryme, atëherë titullari i shërbimit do japi llogari atij ku duhet japi llogari dhe ku e ka për detyrë të japi llogari. Dhe jo, shiko. Nëse ju doni ta shihni në këtë formë do e shihni. Ligji ka përcaktuar se kush janë hallkat ku raporton titullari i shërbimit. Dhe nuk është vetëm kryeministri. Po. Tu nuk është çështje se ku raportoni ju. Kur të raportoni ju, dëmi është bërë. Nëse juve përpiqeni ta paraqisni shishin një gjë kaq pafajshme në perceptimin publik, nuk është të keq shërbim informativ, nuk ka shtet që se ka. Qoftë dhe me hijen më të rëndë që ka, nuk ka shtet që se ka. Por, që është një gjë që vetëm mbledh informacion, të gjithë ja dinë hijen shërbimit informativ. Kështu që kur kushdo e dëgjon që ka hyrë në lojë, kupton që është një diçka më shumë. Pra, nuk është një strukturë kaq pa peshë. E përjedhoj nëse po flasim për stabilitetin e brendshëm dhe rastësisht qëllon që drejtuesi i shërbimit, burra apo grua nuk ka rëndësi, e kupton edhe një deklaratë të kryeministrit, e kupton se është çështje po cënohet stabiliteti i brendshëm, nuk ka askush që mund ta parandaloj me këtë definicion që të futet në çështje që nuk janë çështje stabiliteti të rendit kushtetues, se për këtë po flas. Po janë çështje stabilitetit që lidhen fakt me demokracinë. Ushtrim drejtash, kolektive, mos dakordsi masive dhe hapur dhe e vazhdueshme e karshi qeverisë. Mund përbëj instabilitet brendshëm ajo, po është demokratike. Kush më ndan mua me këtë formulim që ka që drejtori i shërbimit nuk e kupton që duhet ketë kujdes se mos na cënohet kryeministri. Jo si siguri funksioni, po si funksion politik. Ju lutem, po një përgjigje të shkurtër. Ja garanton vetë ligji. Ligji thotë që shërbimi ushtron funksionet vetëm bazuar në lishmëri, në respektimin e drejtave e lirive të njerëzit. Askush nuk ka se të hyjë shishin në ato lloj fushas ku nuk i lejohet nga ligji. Tani Zonja Dhima, të lutem. Pyetje se si mund të perceptohet. Zonja Dhima, faleminderit. Ka pyetje tjera nga kolegët apo të kalojmë votim? Shiko, për sa kohë ti ke ngrit dorën në parlament, bashkë me mu për të votuar dokumentin e strategjisë kombëtare, sigurisë kombëtare në parlament, zonja është në gjithë drejtën e Zotit që ta marrë atë për kufizim atje dhe ta fuse këtu. Kështu që bëj një autokritik ti bashkë me mu pse e votuam dhe kaq. Dhe ajo që ju keni shtuar këtu, se kanë qenë ligjin e vjetër, keni shtruar veç terrorizmit, ekstremizmin, gjitha parashikimet e tjera janë në ligjin ekzistues dhe stabilitetin e brendshëm dhe rajonal që e keni harmonizuar me përkufizimet që janë atje. Dhe mirë keni bë, sepse kuvendi është mbi të gjitha. Tani, para se ta kalojmë votim, unë dua t'ju falenderoj për projekt ligjin,
për ndryshimet që keni sjell, nuk janë ndryshime thelbësore, por janë më tepër saktësime ligjore dhe që e bien në harmoni me kushtetutën. Por më vjen mirë që shoh 3 zonja që vinë nga shërbimi informativ i shtetit. Se në këto agjensi jemi mësuar të shohim vetëm burra. Edhe unë dua t'ju përgëzoj për këtë. Jo, nuk jam duke i denigruar burrat, kjo është formë e diskriminimit pozitiv në fakt, por më vjen mirë që në funksione të tilla janë 3 zonja, sigurisht bashkë edhe me ministrin e shtetit, që është zonjë që ka dalë nga Komisioni i Ligjeve dhe që është prodhimi joni, si me thoni, këtij komisioni. Tani, e edhim ligjin në votim parim. Kush është dakord parim me ndryshimet ligjore? Pro? Kundër? Atëherës 3 e 3, 6 e 1, 7 pro, 1 kundër, 1 s'mori pjesë votim. Miratohet në parim projekt ligji për disa ndryshime dhe shtesa në ligjin numër 83/91, datë 28/10/1998 për shërbimin informativ kombëtar të ndryshuar, që tashmë do të quhet shërbimi informativ shtetëror. Kalojm tek miratimin nën për ne. Neni 1 pro, kundër 1 s'merr pjesë votim, miratohet. Neni 2 pro. Jo. Neni 2 pro, 1 kundër, 1 s'merr pjesë votim, miratohet. Neni 3 pro. Po sepse në të gjitha ligjet organike që kemi për çdo institucion kemi thënë trajtimi financiar përcaktohet me vendim të Këshillit të Ministrave. Sa ata i kanë lekë, se si kemi ne lekë. Ne kërkojmë për vete lekë ke qeveria. Në fakt nuk është e vërtetë. Buxheti i shtetit miratohet nga Parlamenti. Rregull pra? Parat i disbursojmë qeveria. Qeveria ka detyrë vetëm na e propozoj. Parat i japim ne institucionit. Po nuk ja rrit apo ul pavarësi një institucioni paga, o zoti Bylyk Bashi. Nuk ja rrit dhe ul paga pavarësi një institucioni. Neni 3 pro, 1 kundër, 1 abstenim, 1 s'mori pjesë votim, miratohet. Neni 4 pro, 1 kundër, 1 s'mori pjesë votim, miratohet. Neni 5 pro, 1 kundër, 1 s'mori pjesë votim, miratohet. Neni 6 pro, 1 kundër, 1 s'mori pjesë votim, miratohet. Neni 7 pro, 1 kundër, 1 s'mori pjesë votim, miratohet. Neni 8 pro, 1 kundër, 1 s'mori pjesë votim, miratohet. Kalojmë në votimin në tërësi të projekt ligjit. Kush është dakord të tërësi me projekt ligjin? Pro, 8 pro, 1 kundër, 1 s'mori pjesë votim, miratohet dhe në tërësi projekt ligji. Raporti bëhet gati për Komisionin për Çështjet e Sigurisë e më pas për seancë plenare. Zonja Ismaili, zonja të nderuara, faleminderit për prezencën sot në komision. Ditë mbarë ne vazhdojmë me rendin e ditës. Shqyrtimi i projekt ligjit për ratifikimin e marrëveshjes garancisë ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim BERSH për marrëveshjen e UHA-s ndërmjet Operatorit Shpërndajës Energjisë Elektrike SHA Group dhe Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim për projektin në stacioni OSHE-s Tiranë. Jemi komision për dhënie mendimi, relator do të jetë kolegu Ani Dyrmishi. Kanë konfirmuar pjesëmarrjen nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, zonja Edona Bilali, zëvendës ministre, zoti Gledis Kalemi, drejtori i përgjithshëm i politikave dhe zhvillimit të industrisë dhe energjisë, zoti Hima, mentor Hima, administratori i shoqërisë OSHE Group SHA, Markus është prezent, dhe Nika Marku. Redvin Marku, drejtor i Departamentit Ekonomik OSHE Group. Zoti mentor Hima nuk është. Dhe zonja Ela Nikaj, atëherës, herë tjetër, konfirmoni kush vjen nga lista e konfirmuar, kush ka ardhur dhe kush ka ardhur, që të lexojmë pak në emrat e atyre që kemi këtu. Zonja Bilali, mirë se erdhët në komision. Do t'ju lutesha nga Ministria e Financave, ka zonja Esi Fezolli. Përgjithëse e sektorit marrëveshjeve ndërkombëtare dhe UHA-ve dhe të grandeve. Zonja Bilali, fjala është për ju për një prezantim shkurtër të kësaj marrëveshje, sepse ne këto marrëveshje i shqyrtojmë nga prana, nga pikpamja e përputhshmërisë
me në 121 të kushtetutës dhe të legjislacionit fuqi. Pastaj deputetët mund të kenë kuriozitet se flitet për operatorin e Tiranës këtu dhe me ishte... Po nuk është për Lushnjën, kjo është për Tiranën zëgjëne. Këtu kemi veç deputet të qargjeve Durs, Fier dhe... Hajtë se po i dalë për zotë unë Tiranës, u pa puna. Zonja Bilali ke fjalën. Faleminderit i nderuar kryetar, nderuar deputet. Vim sot para jush për të prezantuar marrëveshjen e huas ndërmjet Bergjit dhe OSHE Group për nën stacionin në Tiranës. Shkurtimisht, është një projekt i cili është dizenjuar fillimisht në vitin 2021 me një afat të parashikuar zbatimi për 4 vitet e ardhshme dhe që në fazat e para të projektimit në konsulencë edhe për shkak të ndryshimeve të çmimeve për shkak të njësër pasojash u reflektuan në ndryshime termash edhe financiar dhe rritje kostësh të projektit, gjithashtu edhe për një element shumë të rëndësishëm të lidhur me mjedisin, për një lloj gazi i cili ishte parashikuar të përdorej, por që tashmë nuk lejohet edhe nga Bashkimi Evropian, për të pasur edhe një qasje pro-mjedisore, sollën një rishikim të këtij projekti, duke çuar vlerën në 22.5 milion euro. Unë dua të ndaloj shkurtimisht tek ajo çfarë i sjell nën stacioni 110 20 kV në qendër të Tiranës. Praktikisht financimi lidhet me faktor objektiv që u identifikuan që gjatë fazës së zhvillimit të projektit, si kushtet komplekse gjeologjike, gjeoteknike, rritja e çmimeve siç e përmenda. Dua të theksoj gjithashtu që garancia nuk përdoret për asnjë lloj shpenzimi operativ apo ditor dhe këtë kredi e merr direkt OSHE-ja dhe do ta likuidoj për një periudhë 10 vjeçare. Kushtet financiare të kredisë janë të favorshme, ashtu sikurse në terma normal me këtë institucion ndërkombëtar financiar, i cili është financues i njësër projektesh në sektorin e energjisë. Praktikisht vetmja gjë që dua të shtoj është që parashikohet nga momenti i fillimit të implementimit të projektit, kohëzgjatja është relativisht optimale, vetëm 22 muaj, të cilën do ta shohim të zbatuar në favor të institucioneve kritike që ndodhen në qendrën e Tiranës, duke përfshirë Kuvendin për shembull të Shqipërisë, Ministritë, Operan, edhe njësër aktivitetesh ekonomike që ndodhen rreth qendrës së Tiranës. Faleminderit. Po, faleminderit zonja Bilali, zoti Dyrmishi. Faleminderit kryetar, nderuar profesues ministrisë. Ky projekt ligj ka për qëllim ratifikimin e marrëveshjes së garancisë ndërmjet Republikës së Shqipërisë dhe Bankës Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim, më poshtë quajtur BERSH, e lidhur me marrëveshjen e huas ndërmjet operatorit shpërndarjes energjisë elektrike OSHE Group për financimin e projektit në stacionit të OSHE-s në Tiranë. Projekti synon sigurimin e fondeve për ndërtimin e një stacioni të ri të shpërndarjes 110-20 kV në qytetin e Tiranës. Ky projekt përfshin komponentët e mëposhtë, të cilat janë komponenti i investimeve dhe i shërbimit i konsulencës, dhe komponenti i investimeve, financimi i punimeve mallrave dhe shërbimet e nevojshme për ndërtimin e këtij stacioni, për sa i përket shërbimeve të konsulencës, ofrimi i asistencës teknike, konsulencës për përgatitjen e projektit, procedurat e prokurimit dhe kontraktimit, si edhe për mbikëqyrjen e realizimit të punimeve të parashikuar në komponentin e parë. Në lidhje me parafimin me shkallën e AKU-s, ky projekt nuk synon ndonjë parafrim me AKU-sin e Bashkimit Evropian. Në lidhje me shpenzimet buxhetore, kushtet kryesore të UAS që përfitoi operatori i shpërndarjes së energjisë elektrike OSHE-s është në bazë marrëveshjes të UAS e cila mbështetet me garanci shtetërore, Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim BERSH angazhohet të ia akordojë OSHE-s Group një muaj në shumë 22.500.000 euro. Kredia ka një afashlyes si shtatë zëvendësisë 10 vjeçar dhe i nështrohet një komision angazhimi për 0.5% vit mbi shumën e patërhequr. Norma e interesit është e ndryshueshme dhe përbëhet nga norma referuese të Euriborit 6 muajor, së cilës i shtohet një marsh për 1%. Kushtet e tjera financiare të UAS janë shuma minimale për të tërheqje është 1 milion euro, shuma minimale para pagim është 2 milion euro dhe shuma minimale para onorim është 5 milion euro. Dita e fundit e disbursimit të fondeve është 31 janari 2028, ose një datë tjetër më vonë që mund të përcaktohet nga banka sipas vlerësimit të saj dhe të njoftohet huamarrësit dhe garantuesit.
Si përfundim në aspektin ligjor, vlerësoj se projektligji propozuar është në përputhje me Kushtetutën dhe legjislacionin në fuqi. Në aspektin procedurial, projektligji është paraqitur në përputhje me rregulloren e Kuventit. Dhe së fundi, si relator, vlerësoj rëndësinë e miratimit të projektligjit dhe i kërkoj kolegëve ta miratojnë atë në komision në cilësinë e komisionit për dhënien e mendimit. Faleminderit. Po ka pyetje dhe diskutime po zoti Bylik Bashi. Pra, kjo bëhet fjalë për në stacionin që është për qendrën e Tiranës apo jo? Sa është e lidhur kjo rritje e nevojës për kapacitete me faktin që në qendrën e Tiranës janë shtuar ndërtimet? Një. E dyta, nëse është e lidhur, pse duhet vim në një situatë ku arrim në një situatë krize, ku ata që janë sot konsumatorët, përballen eventualisht me vështirësi për shkak se mund të ketë probleme, nuk arrin dot ajo që kemi, pse nuk është bërë harmonizimi nga ana e qeverisë përpara sigurohet infrastruktura, më pas i jepen lejet e ndërtimit. Për këtë do që bën një analist thjesht e kupton, është më lukrative të japësh leje ndërtimi pa e vrarë mendën, më pas i shkoj me kanalizime dhe tela. Pra, kemi të njëjtën gjë, Këshill Ministrash, kemi dhe po themi KKT-n, e cila në të njëjtën kohë bëjnë dy gjëra ndryshme. Njëri nuk planifikon ta bëjë vetë, se nuk e ka ke programi analitik i akteve. Kërkon borxh diku tjetër, po ndërkohë vazhdon të jep leje. Pra nuk kemi koordinim të dy gjërave. E treta, kjo është e që nuk na rezulton, pak ju nuk thoni që ka problem financiar. Pse nuk e financon vetë këtë gjë? Me një plan të qartë financimi. E katërta, ç'a ndodh në qoftë se OSHE-ja nuk është gjendje të paguaj këtë kredi? Do hyjnë loj garancia? Bukur. Nëse hyjnë loj garancia, qytetarët e thjeshtë që i pagojnë faturën fundit çfarë i kërkojnë për aq sa konsumojnë ata e pagojnë. Çmimin nuk e kanë dorë ata, mundësinë për të zgjedhur nuk e kanë. Kanë pagu faturën, duhet të pagojnë dhe kredin. Pra pse nuk i lihet operatorit ta menaxhojë këtë gjë, por bëhet në këtë formë? Po, zonja Bilali, i lutem shkurt një përgjigje. Po. Unë po përgjigjem për 3 nga 4 pyetjet e zotit Bylik Bashi, lidhur me pjesën pse për pjesën që pse se pagur vetë do përgjigjet OSHE-ja. Thjesht është ekonomike teknike. Jo, do përgjigjet kolegu. Pse kemi ardhur në një nevojë për një investim të ri? Zhvillimi ekonomik edhe rritja e intensitetit të godinave në qendër të Tiranës është një nga faktorët, por faktikisht situata ekzistuese e nën stacionit, pra dhe sikur mos kishte asnjë godin, asnjë zyrë, asnjë llampë më shumë, amortizimi që ka nën stacioni aktual është thuajse në gjendje kritike dhe nuk ka një backup plan. Unë po flas me terminologji ndoshta pak të thjesht prej kohësh dhe edhe studimi ka filluar prej kohësh, se kjo është pra iniciativat e para janë pas të 2020-s. Diskutimet me Bergjin për këtë financim eksaktësisht për këtë në stacion kanë filluar në 2021-shin. U dizenjua bazuar mbi një projekt të thjesht, pa u bërë detail design, dhe ndërkohë erdhi si kërkesë nga Bergji dhe heqja e një gazi SF6. U detyrua OSHE-ja që të rishikojë patjetër projektin, është fut komplet elementi i digitalizimit brenda, dhe ndërkohë ka edhe një element tjetër po aq të rëndësishëm edhe për shkak të vendodhes, po edhe për shkak të është gati pjesë e infrastrukturës kritike. Kjo godin është 3 kate nën tokë, ndërkohë që pjesa që dallohet sipër është shumë pak invazive ndaj po themi pjesës urbane. Dhe është menduar që fillimisht të sigurohet siguria e energjisë dhe në stacioni ekzistues do shërbej në rast të një avarie me investimin e ri, ndërkohë që për ta lidhur me pyetjen tjetër pastaj pra a ndikuan investimet e tjera, po rritja e intensitetit të ndërtimit, po nuk është kjo as në top 3 arsyet e para pse po bëhet ky investim.
është edhe ngarkesa në qendër. Dhe ndërkohë po flasim për institucionet kryesore të vendit, institucionet të rëndësisë të veçantë, sepse nisin nga Kuvendi, Kryeministria, gjithë Ministritë, Bashkia e Tiranës, Opera. Për ta lidhur edhe pyetjes tjetër, patjetër që është shumë e qartë në marrëveshjen e kredisë, nëse OSHE-ja në këtë rast si kredimarrës nuk ka aftësi për ta shlyer kredin në bazë të kushteve të kësaj marrëveshje, atëherë hyn fuqi garancia sovrane. Pse nuk e paguan vetë, do përgjigj gjithë investimin. Kjo ishte pyetja 4 që do përgjigjet kolegu. Ky investim. Pra, juve, ajo që them, një pyetje ime ishte, pse nuk është parashikuar tek aktet të Këshillit të Ministrave? Pra, ty qeveria në lojë, por vjen tani vetëm vjen në këtë formë, mbas një negocimi. Ju e dini çështjen e amortizimit. Ju dini ngarkesën. Ju dini të gjitha këto paraprakisht. Nuk ka ndodhur as amortizimi, as rritja e pallatet. Dgjoni, që në një përmbledhje të projekteve arkitekturore të qendrës së Tiranës, ato projektet e famshme plani francez e tjerë, të vitet 2005-2007, jo ky libër i fundit që ka dalë me një 800 faqe. Është një me 20 faqe. Ka të gjitha këto kullat, pra që në vitin 2005-2007, gjithë këto kullat që këtu në qendër Tiranës janë aty. Atere, po ndërtoj sot. Pra, e ka ditë qoftë ai që qeverisë sot, qeverin. Qoftë kur qeverisë të bashkin, që Tirana do bëhet kjo lloj xhungli që kemi sot këtu. Tani, duke qenë se e kanë ditë, po pse edhe amortizimi ka kohë që është në pa, pse kjo gjë na vjen sot kështu në këtë formë? Na duhet marrim borxh se sta dalin lekët neve. Po, ka na e përgjigje? Patjetër. Kam dy fjalit shumë të shkurtra për përgjigje për pyetjen e zotit Bylykbashi. E para lidhet me kapacitetet transformuese, që janë 33%, pra nga 3000 megavolt amper në 4150 megavolt amper, ndërkohë që pse nuk e ka bërë qeveria ose pse s'e ka planifikuar, është shumë e thjeshtë. Unë mjafton të lexoj titullin e marrëveshjes fillestare të 2021-shit për të kuptuar pse qeveria nuk mund të kishte angazhuar fonde ose burime në këtë drejtim. Titulli quhet Për reagimin ndaj krizës Covid-19. Pra është pjesë e paketës që Bergji kishte menduar për të dhënë për qeverinë shqiptare në sektorin e energjisë. Dhe njëherë që ne kemi një institucion financiar ndërkombëtar që ka një dokumentacion, pra që ka marrë një engagement për të bërë një investim të caktuar, dhe në këtë rast ka qenë i parashikuar që do ishte për në stacionin e Tiranës, qeveria shqiptare nuk mund të angazhojë asnjë burim në të njëjtin projekt dhe bën projekte të tjera. Faleminderit. Faleminderit. O zonja Bilali, shumë shkurt tani se e para ku do ndërtohet, edhe e dyta sa është kjo hua që do merrni. Se po flasim për tani për këtë, po na e thuaj shumë shkurt. Nëse bëhet fjalë për atë në stacionin që është aty te 15 kaçi, na thoni dhe e leni aty apo ku do e çoni. Dhe e dyta sa hua do merrni. Kaq. Tani sepse se bëm pardje, nuk do të thotë që mos e bëjmë sot, por problemi o ku do e çoni tani, sa ajo është ka ngel kështu si ku do e çoni këtë. Dhe e dyta pyetje që kam lidhet me shqetësimin e se qytetarët që na ngjojnë sot, që do fillojnë punimet, do të ndërtohet një stacion i ri në qendër Tiranës, thonë bosh na gjeti, s'do ketë drita. Tani ja keni marrë masa për të garantuar furnizimin me energji elektrike kur të filloni punimet e këtij stacionit? Ma shkurt, ku do bëhet, sa është vlera uhaz dhe garantimi me furnizim me energji i konsumatorëve Tiranës që lidhen me atë në stacion? 22.5 milion euro, 22 muaj nga fillimi i punimeve, në mes operas dhe 15 katëshit. Punimet janë krejtësisht invazive sepse është 3 kate nën tokë,
Dhe pyetjes së katërt, a do të ketë ndërprerje? Jo, sepse do të vazhdojnë me ekzistuesin derisa të marrojnë gjitha testimet, pastaj ekzistuesi kthehet në Ja u morën vesh zonja Bilali. 22.5 milion euro, 3 kate nën tokë, me sopras dhe 15 kaqit dhe furnizim energjie nuk do ketë ndërprerje. Tani kalojmë në votimin në parim. Po zoti Pashaj. Unë duke qenë se jam sipërmarrës, do thoja gjithmonë kur kemi të bëjmë me investime infrastrukture, asnjëherë nuk duhet përdoren lekët që janë në përdorim për mirëmbajtjen e një institucioni ose një ndërmarrje. OSHE-ja, keshi janë ndërmarrjen vete dhe pse janë nën pronësinë e shtetit, por duhen administruar në mënyrë, si po thojmë, private. Lekët që janë në arka nuk duhet të preken për investime dhe për dy arsye shumë thjeshta. Nuk preket keshi kolateral, që është shumë i rëndësishëm për emergjencat, dhe e dyta, ato lekë që kushtojnë sot në investime do kushtojnë shumë më pak po t'i merrshim nesër. Dhe kjo duke ushtrirë në gjithë këto vite që është, po ta marrim me inflacionin që kemi sot dhe me lekët që kushtojnë sot në këtë shtrije të viteve, ajo do ishte shumë pak e kushtueshme për buxhetin e shtetit dhe sidomos për atë ndërmarrje. Se ajo ndërmarrje duhet pasi ndërmarrje e jo si gjë e shtetit. Ju falenderit. Shumë falenderit, i nderuar koleg, ishte shumë i nevojshëm ky saktësim dhe kjo ndërhyrje. Kush është dakord në parim me marrëveshjen? Pro, kundër s'ka. Atëherë gjithë pro, një merr pjesë votim, abstenim s'ka, miratohet në parim ky projekt ligj. Kalojmë tek shqyrtimi dhe miratimi nen për nen. Neni 1 pro, kundër s'ka, një mori pjesë votim, abstenim s'ka, miratohet. Neni 2 pro, kundër s'ka, një merr pjesë votim, asnjë abstenim, miratohet dhe neni 2. Kalojmë tek votimin tërësi. Kush është dakord në tërësi me projekt ligjin? Pro, një merr pjesë votim, asnjë kundër, asnjë abstenim. Pro. Miratohet në tërësi projekt ligji për ratifikimin e marrëveshjes garancisë ndërmjet Republikës Shqipërisë dhe Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim BERSH për marrëveshjen e UAS ndërmjet operatorit shpërndarjes energjisë elektrike SHA OSHE Group dhe Bankës Evropiane për Rindërtim dhe Zhvillim për projektin e stacionit TOSHE-s Tiranë. Me votimin e kësaj marrëveshje, faleminderit zonja Bilali dhe kolegëve që ju shoqëronin sot këtë seancë. Ne vazhdojmë me rendin e ditës, ju punë mbar dhe ditë mbar. Kalojmë tek pika 3. 4 dhe 5 janë 3 projekt rezoluta. Këtu janë. Po le të hyrë. Nëse kanë ardhur përfaqësuesit të ILDGP-s, le të ulën. Pse ku i mbani ata? Jo, le të vinë tulën që se dëshirojnë të rinë këtu. Atëherës, projekt rezoluta për vlerësimin e veprimtarisë prokurorit përgjithshëm për gjendjen e kriminalitetit për vitin 2025. Tekstin e projekt rezolutës ua kemi shpërndar. Relatori ka bërë një punë shkëlqyer, kanë gjetur reflektim dhe problematikat që dolën në seancë dëgjimore. Kush është pro? 1 kundër, asnjë abstenim, miratohet. Po, vota e zotit Bylikbashi është kundër. Kalojmë tek projekt rezoluta për veprimtarinë e Këshillit të Lartë Prokurorisë për vitin 2025. Kush është pro? 1 kundër, asnjë abstenim, miratohet. Kalojmë tek projekt rezoluta për vlerësimin e veprimtarisë Këshillit të Lartë Gjyqësor për vitin 2025. Pro, 1 kundër, asnjë abstenim, miratohet. Të 3 projekt rezolutat ti përcillen komisionit nismave e më pas seancës plenare për miratim. Mbaruam me pikën 3, 4 dhe 5 rendit ditës, fillojmë me pikën e 6 dhe të fundit për sot. Është seancë dëgjimore mbi raportin vjetor të Inspektoriatit të Lartë të Deklarimit dhe Kontrollit Pasurive dhe Konfliktit Interesit ILDKPI për vitin 2025. Relator do të kemi kolegun Damian Gjiknuri. Jemi komision përgjegjës në shqyrtimin e këtij raporti. Kanë konfirmuar pjesëmarrjen dhe kemi prezent sot në këtë mbledhje të komisionit zonjën Evgjeni Bashari, inspektore e përgjithshme e ILDKPI-s. Zotin Arbër Basholli, sekretari i përgjithshëm, zonjën
Adela Tagani, inspektore. Zonja Bashari, zoti Basholli, zonja Tagani, mirë se erdhët në Komisionin e Ligjeve. Përpara se sa t'ju jap fjalën, dua t'ju bëj me dije që ne e kemi marrë raportin tuaj. Kemi edhe një vlerësim nga sektori monitorimit të institucioneve në Kuvendin e Shqipërisë, të institucioneve të pavarur dhe të krijuar me ligj në Kuvendin e Shqipërisë. Ndaj do t'ju lutesha 10 minuta, një prezantim të shkurtër në harkun kohor 10 minutave, arritjet, sfidat dhe çfarë kërkoni nga ky komision. Fjala është për ju. Faleminderit zoti kryetar. I nderuar zoti kryetar, të nderuar zonja dhe zotrin deputet, antar të komisionit, në përmbushje të kompetencave të parashikuar nga kuadri ligjor në fuqi, kam kënaqësinë të prezantoj raportin vjetor të veprimtarisë të Inspektoratit të Lartë për deklarimin dhe kontrollin e pasurive dhe konfliktit të interesave për vitin 2025. Raporti vjetor paraqit përmbushjen e rekomandimeve të Kuvendit të Shqipërisë, realizimin e reformave të lidhura me procesin e antarësimit në Bashkimin Evropian, mbështetjen e sistemit të drejtësisë, ushtrimin e kompetencave ligjore për kontrollin e interesave private të zgjedhurve të disa nënpunësve publik, si dhe zbatimin e ligjit për sinjalizimin. Kuvendi i Shqipërisë në projekt rezolutën për vitin 2025 adresoi ndaj institucionit 7 rekomandime, të cilat fokusoheshin kryesisht në përmirësimin e kuadrit ligjor dhe institucional për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve në përputhje me direktivën e Bashkimit Evropian, përditësimin e metodologjisë të verifikimit dhe kontrollit të deklaratave të interesave private përmes mekanizmave të avancuar të analizës së riskut, si dhe vijimin e procesit të verifikimit të kandidatëve për sistemin e drejtësisë dhe vlerësimin kalimtar të punonjësve të policisë së shtetit. Në këtë kuadër, Inspektorati i Lartë ndërmori masat e nevojshme për garantimin e përmbushjes së plotë të rekomandimeve, kryesisht duke vijuar kontributin në përmirësimin dhe përafrimin e kuadrit ligjor për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve në përputhje me standardet e Bashkimit Evropian, në avancimin e punës për përmirësimin e metodologjisë të verifikimit të deklaratave të interesave private me fokus integrimin e elementeve të analizës së riskut, në përmbushjen e procesit të verifikimit të kandidatit për institucionet e sistemit drejtësisë dhe procesin e vlerësimit kalimtar të punonjësve të policisë së shtetit, në forcimin e bashkëpunimit ndërinstitucional me strukturat e drejtësisë dhe organet e zbatimit të ligjit, si dhe në vijimin e kontributit në procesin e integrimit në Bashkimin Evropian, duke u angazhuar në përmbushjen e strategjive ndërsektoriale kundër korrupsionit dhe strategjisë ndërsektoriale të drejtësisë. Konkretisht, Inspektorati i Lartë ka vijuar mbështetjen e procesit të reformimit të sistemit të drejtësisë, duke verifikuar paraprakisht të gjithë kandidatët që kanë shprehur interes për të qenë pjesë e këtij sistemi. Gjatë kësaj periudhe janë verifikuar rreth 177 kandidat, ku vlen të theksohet gjyqtarët për gjykatën kushtetuese, antarët për gjykatën e lartë, drejtues të Buros Kombëtare të Hetimit, kandidat magjistrat për shkollës së magjistraturës, si dhe inspektor pranë zyrës së Inspektoratit të Lartë të Drejtësisë. Gjithashtu, gjatë periudhës raportuese, Inspektorati i Lartë u angazhua në koordinimin e marrëdhënieve institucionale me Agjencinë e Mbikëqyrjes Policore, ku për këtë periudhë janë verifikuar dhe janë dërguar aktet për 19 subjekte deklarues. Inspektorati i Lartë, në zbatim të rekomandimit të Kuvendit të Shqipërisë, ku kërkoi raportim mbi reflektimet dhe detyrat e lëna nga progres raporti, ka vlerësuar me prioritet gjetjet dhe rekomandimet e Komisionit Evropian mbi veprimtarinë institucionale. Kështu, Inspektorati i Lartë gjatë periudhës raportuese ka vlerësuar rëndësinë e procesit të integrimit në Bashkimin Evropian dhe ka marrë masat e nevojshme për përmbushjen e gjitha piketave të ndërmjeteve të përcaktuar në qendrimin e përbashkët të Bashkimit Evropian për grup kapitullin e parë themelorët. Në veçanti janë marrë masa për të garantuar sigurimin efektiv të kontrollit të deklaratave të pasurive, si dhe publikimin e deklaratave të interesave private. Një ndër hapat më të rëndësishëm është hartimi i planit të veprimit për zhvillimin e veprimtarisë institucionale 2026-2027, i cili synon forcimin e mëtejshëm të rolit të këtij institucioni në parandalimin e korrupsionit, rritjen e transparencës dhe përmirësimin e mekanizmave të verifikimit. Plani i veprimit si një dokument strategjik ka 4 objektiva kryesor: forcimin e integritetit institucional dhe transparencën, rritjen e eficiencës dhe ndikimin e procesit të verifikimit të deklaratave të interesave private, transformimin digjital dhe ndërveprimin me bazën e të dhënave, forcimin e bashkëpunimit ndërinstitucional dhe ndërkombëtar në fushën e parandalimit të korrupsionit. Inspektorati i Lartë, në kuadër të përmbushjes së detyrimeve të parashikuara nga kuadri ligjor për deklarimin e interesave private, gjatë periudhës raportuese ka administruar 4486 deklarata, për të cilat ka filluar procedurat për verifikimin dhe administrimin në mënyrë shkresore, si dhe për përpunimin parapraktët të dhënave të paraqitura në deklarata.
Në zbatim të skemës të kontrollit të plot, ka kaluar në kontroll përgjatë periudhës raportuese 655 subjekte, si për shkak funksioni, ashtu dhe nga bazuar në informacione të marra nga burime të lishme. Konkretisht, përgjatë periudhës raportuese ka pasur objekt verifikimi, kryesisht subjekte në funksion deputet, kryetar bashkie, antar të Këshillit Bashkiak, këshilltar ligjor, në punës civil të nivelit lartë dhe të mesëm drejtues, prokuror apo titullar institucionesh publike. Analiza e dhënave statistikore për periudhën raportuese është realizuar në përputhje me indikatorët pilot të performancës të OECD-s. Këta indikatorë përbëjnë një grup të strukturuar standardesh të krijuar për të vlerësuar vetëm ekzistencën e kuadrit ligjor, por edhe zbatimin praktik në efektivitet të këtij mekanizmi. Në këtë kontekst, analiza fokusohet në indikatorë sasior të performancës, të cilët mundsojnë matjen konkrete dhe të krahasueshme të rezultateve të kontrollit. Në këtë kuadër, aktiviteti sanksionues i institucionit përgjatë vitit raportues dhe më përpara ka qenë i konsoliduar, ku rezultojnë për këtë periudhë 75 masa administrative me gjop dhe 16 referime penale dhe referime të tjera. Për një periudhë 2014-2025 janë aplikuar në total 2306 masa administrative dhe janë referuar pranë organeve ligjzbatuese 610 subjekte. Gjatë vitit 2025, shkalla e përmbushjes së detyrimit për deklarim të subjekteve është rreth 99%, çka konfirmon efektivitetin e mekanizmit të inspektoratit të lartë. Në raportin vjetor janë pasqyruar 2 tabela në lidhje me matjen e këtyre indikatorëve, ku tabela 1 dhe tabela 2 tregojnë një nivel të lartë të përputhshmërisë të efektivitetit të sanksioneve të vendosura nga inspektorati. Në aspektin e ekzekutimit, gjatë vitit raportues ja vënë në zbatim 80 vendime për sanksione administrative, ku në 25 raste është kryer vullnetarisht përmbushja e detyrimit nga subjektet. Vlera totale e gjobave të arkëtuara për vitin raportues është më shumë se sa 21 milion lekë, të cilat i kanë shkuar 100% për buxhetin e shtetit. Në vijim, për sa i përket zbatimit dhe monitorimit ligjit për sinjalizuesit dhe mbrojtjen e sinjalizuesve, nga të dhënat e administruar, rezulton se në sektorin publik janë ngritur dhe funksionojnë 185 njësi, ndërsa në sektorin privat 526 njësi. Nga raportet e administruara nga këto njësi, rezultojnë që në sektorin publik 174 raporte janë dorëzuar, nga të cilat 157 brenda afatit ligjor dhe vetëm në 2 njësi ka pasur rast të sinjalizimi. Ndërsa për sektorin privat janë administruar 277 raporte, ku 233 janë brenda afateve ligjore dhe vetëm në një njësi ka pasur rast sinjalizimi. Për sa i përket mekanizmit të jashtëm, LDKP-ja gjatë periudhës raportuese ka trajtuar 11 raste sinjalizimi dhe 8 kërkesa për mbrojtje nga hakmarrja. Në analizim të rasteve të paraqitura, rezulton se sinjalizimet dhe kërkesat për mbrojtje kryesisht lidhen me institucionet e administratës publike, si në nivel qendror dhe në nivel vendor. Për sa i përket objektit të sinjalizimit, rastet paraqetin një spektër të gjerë problematikash lidhur me funksionimin e administratës publike dhe respektimin e lishmërisë. Kryesisht denoncimet kanë pasur si objekt dyshime për konflikt interesash, parregullsi në përdorimin e fondeve publike apo shkelje të procedurave të prokurimit publik. Të gjitha rastet janë administruar, regjistruar dhe hetuar sipas afateve të parashikuara nga kuadri ligjor dhe janë marrë masa për t'i adresuar gjetjet pranë kontrollit lartë shtetit, policisë së shtetit apo autoriteteve përkatëse publike ndaj të cilave është kryer denoncimi. Për sa i përket ndërgjegjësimit për këtë mekanizëm, gjatë vitit raportues ka vijuar bashkëpunimi me Komitetin Shqiptar të Helsinkit në kuadër të nisëm shoqëria civile kundër korrupsionit nga një sfidë lokale në një përgjigje europiane, ku janë bërë një sesionesh trajnuese pranë qendrës spitalore Qendra Universitare Nën Tereza, Agjencisë Shtetërore të Kadastrës, APP-s, Drejtorisë së Doganave dhe universiteteve. Mbetet angazhim për 2026, siç ju e dini, miratimi i ligjit të ri për sinjalizimin dhe marrja gjitha masave për plotësimin e kuadrit në ligjor dhe për rritjen e ndërgjegjësimit për këtë mekanizëm të ri. Në lidhje me bashkëpunimin ndërinstitucional dhe ndërkombëtar, që ka qenë një nga rekomandimet e Kuvendit, mund të përmendet në mënyrë të përmbledhur vijimi i bashkëpunimit me Agjencinë e Inteligjencës Financiare dhe kryesisht bashkëpunimi me SPAK-un. Në lidhje me bashkëpunimin me SPAK-un, mund të përmenden 2 drejtime kryesore që kanë mbështetur institucioni këtë strukturë të rëndësishme. Së pari është verifikimi brenda një kohe sa më të shkurtër i kandidatëve që kishin shprehur interes për të qenë pjesë e byros kombëtare të hetimit dhe personelin administrativ SPAK, dhe trajtimi i rreth 20 kërkesave për dhënje informacioni për subjektet të cilët janë dhe subjektet deklarues në ILDKPKI.
Duke dashur ta përmbyll për mos ta zgjatur më tej, mbeten prioritet për vitin 2026, zbatimi efektiv I ligjit për sinjalizimin dhe mbrojtjen e sinjalizuesve dhe ligjin për parandalimin e konfliktit të interesave, garantimi I vjushmërisë së mbështetjes për sistemin e drejtësisë në verifikimin e kandidatëve, vijimi I kontributit për procesin e antarësimit Bashkimin Evropian, si dhe përmirësimi I mëtejshëm I indikatorëve të transparencës dhe aksesit të publikut në deklaratat e interesave private. Faleminderit. Faleminderit zonja Bashari, zoti Gjiknuri në emër të komisionit. Faleminderit. Në fakt do mundohem ta trajtoj pak shkurt, pastaj kam një dy pyetje se më shumë konsiderata dhe në shqetësim në lidhje me proceset që zhvillohen në LDKPI, nisur dhe nga konstatimet të personale apo të kolegëve si institucion që jemi edhe për marrëdhëniet që kemi me institucionin tuaj. S'pari njëri ju përgëzoj për raportin konciz edhe për shterimin I plot që keni bërë të gjithë detyrat lëna nga Kuvendi I Shqipërisë, apo qoftë edhe ato që burojnë nga procesi I integrimit evropian. Institucioni I deklarimit pasurive është një institucion I rëndësishëm që ka marrë një preeminencë në luftën kundër korrupsionit, në integritetin e administratës publike dhe normalisht evidentohet dhe në raportet e BE-s apo të institucione të tjera që monitorojnë Shqipërinë për sa I përket integritetit të administratës publike dhe të vendimarrjes në sferën publike. Dhe në fakt, ju në një farë mënyre skrutinizoheni, dhe kjo është e vërtet, edhe nga këto institucione, duke na I bërë ne edhe më të lehtë për të parë disa nga problemet apo gjërat që duhet përmirësohen. Disa nga ato ju I përmendët vetë, siç është dhe ligji I ri për sinjalizuesin, ka një edhe kritik, autokritik nga ana juaj dhe në raport që janë raste të pakta të sinjalizuesve. Kjo është diçka që nuk shkon, se nuk mund të themi se gjithçka shkon vaj dhe nuk ka raste që sinjalizuesi duhet sinjalizojë te ju, por ka një gjë që nuk funksionon, e cila duhet parë nga praktikat e punës, nga përmirësimet ligjore që ju vetë thatë që ka ardhur momenti, por njëkohësisht edhe nga metodat e punës dhe praktika juaj në mënyrë që këta njerëz të ndihen të sigurt për të dhënë denoncime kur e shohin të arsyeshme, sepse në fundit parandalimi I abuzimit dhe korrupsionit nuk është vetëm çështje e organeve drejtësisë, se nganjëherë në Shqipëri keq kuptohet sikur gjithçka do e bëj spaku dhe për çdo gjë I lihet spakut. Spaku është hallka fundore, shumë e rëndësishme është për hallka fundore, sepse vetëm atëherë kur kryen hetimet plota apo kur ka të dhëna për vepra penale, mund të çohet në një hetim penal. Por ka shumë e dhjetra raste të tjera të cilat mbeten të pazbuluara, të padeklaruara, I fashit koha dhe këtu roli aktiv I institucionit tuaj, po dhe gjithë institucionet të tjera shtetërore, se nuk mund t'ju vë vetëm ju, mbetet parsor, sepse korrupsioni dhe abuzimi duhet parandalohet që në vendimarrjet administrative përpara se të krijojë pasoja të tilla që të jenë aq të dukshme për publikun sa të mund të prodhojnë çështje penale. Kështu që bashkëpunimi juaj me institucionet tjera dhe roli juaj aktiv në momentin e parë me shumë rëndësi. Kjo është një nga çështjet ju vetë evidentuat, ndoja t'ju vija theksin sepse do të jetë një nga gjërat që Kuvendi I Shqipërisë besoj në rezolutën e tij do ta theksojë edhe më shumë. Është për të përgëzuar roli që ju vetë përmendët për sa I përket procesin që keni kryer për të ndihmuar vettingun, qoftë edhe për personat të cilat aplikojnë në vende të caktuara që kërkojnë një screening nga ana financiare dhe këtu e keni bërë siç duhet dhe në kohën e dur, duke ndihmuar shumë institucione që të përzgjedhin kandidatë të dur apo të marrin vendimarrjet e dura, dhe kjo duhet të jetë një punë e vazhdueshme, sepse në fundit më mirë se ju askush s'mund ta bëj këtë. Gjithashtu në raport keni thënë lidhje me përmirësimet që keni bërë në aspektet e raportimit të formularëve, aksesin që krijohet në to, kjo është shumë e rëndësishme, shpesh herë nga organizata jo qeveritare, por edhe të tjerë të cilët kanë një sy në vendimarrje publike apo në personat publik, e gjejnë të vështirë aksesin ose kanë pretenduar se kanë pasur të vështirë aksesin, por mendoj që ju me përmirësimet që keni bërë dhe bazuar në ato kufizime që jep ligji, se jo çdo gjë duhet të bëhet publike, I keni krijuar mundësinë që aksesi të jetë I mundshëm, pra I arsyeshëm, dhe kushdo është I interesuar në lidhje me pasuritë e personave publik apo pozicionet e tyre në lidhje me konfliktin e interesit të jenë të qarta. Dhe kjo është një gjë që duhet funksionojë mbase dhe më mirë. Unë nuk kam rekomandim konkret për këtë, sepse do të isha në vendin tuaj. Nuk është normale për mua të gjykoj. Si ligjvënës mua më intereson qëllimi. E rëndësishme është që LDKP-ja të krijojë një akses pranueshëm
të arsyeshëm për këdo, bazuar duke ruajtur të dhënat konfidenciale të pasurisë, por për të kryer iden se kush janë asetet e individëve që mbajnë pozicione zyrtare, sa lehtësisht janë ato për të aksesuar, për të përpunuar si dhëna, për të kontrolluar në mënyrë që të nxjerrët një konkluzion. Çfarë do thotë konkluzionit bëhet një nivel bilanci për të kuptuar qartë se si përputhen përgjithsisht të ardhurat në rolin e funksionit publik dhe me deklarimet që ata bëjnë. Kështu që në këtë pikpamje tu do të ndihmojë edhe teknologjia, ju e përmendni që edhe buxhetin e keni fokusuar në teknologji, jam në dieni që po bëni dhe investimet reja në ambientet tuaj, kjo duhet shoqërohet dhe me një sistem më të mirë të teknologjisë informacionit për ta bërë më thjesht përpunimin dhe nga ana juaj, por edhe nga ana atyre që janë të interesuar. Nga ana tjetër, disa detyra të rëndësishme u dalin dhe me ligjin e ri për konfliktin e interesit. Unë e kam shpreh me pozitivitet, po dhe me shqetësim njëkohësisht që ai ligj ka shumë ngarkesa, pra në kuptimin jep një ngarkesë shumë më të madhe administratës suaj, ka detyrime për shumë njerëz për të raportuar dhe kjo do të kërkojë një qasje shumë aktive nga ana juaj për të qëruar, siç thot populli, për të ndarë shapi nga sheqeri, për të ndarë në kohë reale rastet e konfliktit të interesit. Sepse shpesh herë ato kthehen pjesë të debatit publik me drejt pa drejt, shpesh herë në mënyrë abuzive, po ju jeni vetëm institucion që do ta bëni këtë. Nuk ka pse të dalë dikush tjetër ta interpretoj ligjin sipas shefit. Ligjin për konfliktin e interesit, ju jeni institucioni i specializuar që duhet keni agjensinë në lidhje me këtë. Ju duhet keni preeminencën, prioritetin për të interpretuar. Jemi në kushte konflikti interesi për një vendimarrje, është ky pozicion përputhje apo në konfliktin e interesi me një pozicion tjetër, më mirë se sa ILDKP-ja asnjë tjetër s'do ta bëjë këtë. Kështu e ka ligji se shpesh herë hyn dhe organe të tjera bëjnë interpretime të tjera, përveç se patjetër kur çështja shkon në gjykat, por ju duhet jeni. Ju duhet ta keni këtë domen të dijes, sepse kjo ju bën autoritar, po njëkohësisht është dhe ekonomi kohe, po është dhe siguri juridike për shumë palë. Se kur shprehet një ILDKP-ja me shkres, nuk ka pse të hyjnë tjerë që të bëjnë interpretime të tjera. Mendimi im kjo sepse ka pas raste të tilla. Ndryshe ka thënë ILDKP-ja, ka dalë një organ tjetër, unë e gjykoj kështu. Kush është ai organ që e gjykon kështu? Më mirë se sa ju. Edhe kjo është një gjë që unë do ta theksoj dhe do ta propozoj edhe në rezolutën e kuvendit që të dalë në pa roli primar i ILDKP-s në drejtimin e interpretimit final të kushteve të konfliktit të interesit dhe jo të hyjnë organe të tjera dhe ta bëjnë këtë interpretim. Nga ana tjetër, pak a shumë çështjet që ju edhe i that vetë, për sa i përket sinjalizuesve që kërkon një adresim edhe më të mirë, por meqense po përfitoj nga rasti si relator, duhet të ngrej edhe një shqetësim ose edhe kam dhe si pyetje. E para njerë, a keni akses plot të databazes shtetërore dhe privat për sa i përket të dhënave që deklarojnë zyrtarët e përfshirë në sferën e ligjit tuaj? A ka akses plot i ILDKP-ja dhe nëse po? Një gjë se kuptoj dhe këtu me dashamirësi duhet ja them, kur palët kanë deklaruar të dhënat e tyre dhe i deklarojnë ato në mënyrë të përvitshme, pse i kërkohet dokumenta shoqëruese? Që nga njerë sillet ngarkesë, një ngarkesë shtesë për gjithë subjektet deklarues, kur ju e keni këtë akses. Për shembull, dikush deklaron në formularin e tij kontratë shitbere pronësie me numër reference të aktit notarial, të dhënave të tjera gjithë të detajuara. Ju besoj e keni aksesin tek regjistri i qoftë i pronave të patunshme, qoftë edhe regjistri notarial, te sistemi elektronik, qoftë unë gabim pastaj në përgjigje sqarode. Kur ky akses është i mundshëm, pse i kërkohet palëve? Si gjithmonë vuajmë në këtë Shqipëri dhe këtu është bërë dhe fatkeqësia me shumë gjëra në Shqipëri, që me pronën njerëz, një çmenduria më e madhe se duhet të kaloj nga dega në deg, po me që janë tema. Vetëm Shqipëri ndodh që databazin e ka shteti, të dhënat e pronave kishe shteti dhe u kërkua palëve të provojnë. Edhe pastaj u hap shtegu i falsifikimit edhe e dim. Jo, se që ka filluar që në 91-shin apo punë. Jo, ka filluar në 91-shin, që në 92-shin, për mua u bë gabim i madh, nuk e fsheh ato. Domethënë normalisht absurditeti ka qenë që të dhënat i ka shteti, i disponon, aksesi është i mundshëm në to, i kërkohet palëve të prodhojnë dokumente. Unë kam dhe për lehtësi këtë. Dikush mund të qejë dembel në këtë drejtim, po pse jo? Kur përfitojmë nga mundësitë e të dhënave që i ka shteti dhe palët nuk kanë pse të angazhohen përsëri për të prodhuar dokumenta, përsëri për gjërat që normalisht ju e keni akses në plot. Unë këtë e kisha si të ma kanë ngritë them drejtën edhe kolegë tjerë, nuk është se e kam vetëm planin personal,
unë marrëdhëniet i kam pas shumë korrekte me administratën, jam thritur si shumë të tjerë për dënsjarimin, dhe kjo është gjëja më e mirë, prandaj është shumë më normale, për shembull, plotësohet deklarata, ju keni një historik database atje, aksesin e keni të plot për gjërat që kërkoni sqarim, pala vjen pastaj paraqit dokumenta. Sepse ka dhe gjëra që janë të interpretueshme, ka dhe në gabim, se njerëzit e bëjnë gabime. Dhe më vjen mirë që administrata juaj është shumë korrekte për të ndarë pjesën e gabimit nga dashja. Se gjërat dhe mund të harrohen, dikush harron një dënë, janë gjëra që janë të mundshme. Prandaj është më me vlerë procesi aktiv që ju zhvilloni mbi database-et dhe pastaj janë nxjerrni personit dhe ballafaqoni, thonë, kemi këto probleme. Por ti kërkohet a priori dokumenta paraprake dhe pastaj ti kërkohet përveç dyti kur del problemi, më duket diçka që mund të shikohet. Te kam sugjerim, do ta sugjeroj me shumë forcë për ekonomi, kohë dhe për të mirën e procesit. Këtë kisha si shqetësim, pastaj jam i bindur se kolegë tjerë do kenë gjëra të tjera. Faleminderit zoti Gjiknuri. Unë mendoj që ti marrim kush ka pyetje, se ndoshta zoti Gjiknuri kishte këto pyetje, mund t'i kemi edhe ne të tjerët. Ftoj që ti marrëshnin pyetjet dhe zonja Bashari pastaj të na jap përgjigje për gjitha pyetjet që ne kemi. Sepse këto që ngriti zoti Gjiknuri, unë do ta çoj më tej me pyetje, me thënë drejtën. Sepse kemi deklarim fillestar dhe periodik. Edhe para fillimit mandatit edhe pas mbarimit mandatit. Dhe është e lidhur me ato që tha, keni akses në databaza. Edhe thelluar që është tani. Gjithë problemi është tek deklarimi periodik, që kërkohen dokumenta pas çdo deklarimi periodik, po marr një dokument statement i bankës. Po ju keni akses me bankat. Po marr një dokument që është del nga sistemi tani, se nuk do shumë punë edhe për ta printuar dhe për t'ja bashkangjitur deklaratës. Certifikat pronësie. Kur ju keni akses në databazat e shtetit, kontratat e shitjes, blerjes, ju keni akses tek NISA dhe tek RNSH-ja. Unë po, formulari do t'jeti thjesht t'jap aksesin për të më kontrolluar. T'jap aksesin për vete, për fëmijët e mi që kam në certifikat si pas ligjit për konfliktin e interesit dhe ju tashmë keni një historik atje. Ju një pjesë zyrtarëve i keni kështu skaner. Dhe këto shqetësime kemi. Edhe për interpretimin, në fakt, konfliktit interesit, por edhe për të interpretimit edhe të, nuk ju s'keni drejtën ta interpretoni ligjin, por ta zbatoni. Kisha një rast të një kolegu këtu, lidhur me kontratën e qeras. Kontrata e qeras si pas kodit civil, në momentin kur qeradhënësi dhe qeramarrësi, pra qeramarrësi e paguan kostin e kontratës qeras, konsiderohet automatikisht e lidhur, jo për një vit. Jo domosdoshmërisht du t'i thut ka skaduar kontrata e qeras, unë s'ta njoft të deklarim. Ka skaduar kontrata e qeras në qershor, ndërkohë që pagesat e kontratës qeras në marrëveshje pa të heshtur kanë vazhduar korrik, gusht, shtator. Dhe subjektit nuk i pranohet kjo se s'ke rinovuar kontratën e qeras. E ka kodi qartë këtë. Fare, le që s'kërkon formë shkretësore deri një vit. Hiq. Dhe atje, dhe në institucion, se tani nuk jemi për raste nominale, në institucion, inspektori që e ka atje i thot s'ke kontratë qeraje. Po pra, po kështu është. Për rast konkret, ndoshta jo publikisht, po mund të, sepse nuk besoj që ka ndodhur kështu. Shiko, dua të abstragoj nga rasti konkret, po është rast konkret, se s'du të merrem me rasti konkret. Nëse është rast konkret, është kështu siç thoni juve referuar nga subjekti, unë si profesues e institucionit, sepse është ajo që thoni ju, se ne jemi gjithë juristë dhe e kuptojmë se si funksionojnë kontratat, si është kodi civil. Dhe nëse është kështu rastit që i është thënë që vazhdimi i pagesave nuk quhet rinovim kontrate, kjo gjë duhet verifikuar nga ana jon. Prandaj ju ftoj, nëse jashtë kamerave, rastin konkret ta verifikojmë, sepse nëse mundet t'i përgjigjem dhe tani, apo do marrim pyetjet. Nuk kanë pyetje tjera, ndoshta do ta marrin më vonë kolegët, po pikërisht mund të vazhdoni me përgjigjen e bllokut të parë pyetjeve të zotit Gjiknuri, pastaj kolegët. Pikërisht. Në vazhdon dhe të çështjes që ju parashtruat zoti
në vijim edhe të diskutimit se po diskutojmë proceset e hetimit administrativ që bën institucioni. Është e rëndësishme të theksohet që bëhet fjalë për një vetë deklarim. Zyrtari ka detyrimin të thotë kush janë interesat e tij private dhe ti bashkalidhi dokumentat justifikuese për çfarë ka vetë deklaruar. Institucioni me qëllim që mos bënte edhe një barë të mëtepër çdo vit për subjektet nga 2014 e në vijim e hoqi detyrimin që krahas deklaratës të interesave private të silleshin dhe dokumentat justifikues, duke e lënë këtë si detyrim në momentin kur subjekti kalon në kontroll. Prandaj në momentin që subjekti është në kontroll dhe kanë dalë disa çështje të cilat duhen adresuar prej tij ose saj, institucioni e thret dhe i kërkon paraqitjen e dokumentave justifikues. Pa dashur të bëj polemik, por është një shqetësim që ma kanë paraqitur edhe mua, që subjektet shpesh ankojnë që pse më kërkohet kjo gjë. Dhe nga verifikimet që janë kryer pas këtij pretendimi ka rezultuar që në fakt ose subjekti se ka pasur në dokumentat tona të mëparshme atë dokument, ose ai dokument nuk është konfirmuar, verifikuar nga institucionet përgjegjëse. Dhe për këtë ju garantoj që subjekteve asnjëherë nuk ju ngarkohet një barë shtes për të sjellë gjëra të cilat nuk janë në proces ose në qëllim të verifikimit të hetimit administrativ. Unë e kuptoj që shpesh është e vështirë të rigjehen dokumentat, të kërkojnë dokumentat, kërkohet kohë, dhe subjektet e shikojnë këtë si barë. Por ky është ligji. Dhe ne si institucion jemi të detyruar ta zbatojmë, sepse nëse ne nuk do ta zbatoni, do ishit ju që do vini të na thoshit ne si institucion që nuk i keni kryer kompetencat dhe detyrat siç duhet. Në lidhje me aksesin në databaza, institucioni ka akses në databaza qoftë në formë shkresore, sepse për shembull në institucionet bankare ne nuk mund të kemi akses të drejtë për drejtë. Çështje sigurie, sekret bankar, dhe ne nuk mund ta kërkojmë këtë gjë. Kështu që aksesi bëhet me anë të shkresave. Dhe në çështjen e statement, ne statement ja kërkojmë institucioneve bankare, nëse statementi nuk ka ardhur ose nuk është i plot, me qëllim që të përfundojmë procesin e verifikimit, ja kërkojmë subjektit. Në lidhje me databazat shtetërore, përsëri akses të drejtë për drejtë ne kemi në shumë pak databaza, për shkak të vetë sistemeve që kanë institucionet publike, por gjithashtu dhe për shkak të saktësisë të dhënave që kanë këto databaza. Kthehemi te ASHK-ja. Ne kemi akses te ASHK-ja, por informacioni që ne na jepet është i kufizuar. Dhe nëse ne do kërkojmë informacion më tepër, dhe është një nga shqetësimet që ne e kemi ngritur, ne faturohemi si subjektet private. Dhe ne nuk e kërkojmë si qytetar, dhe ne nuk e kërkojmë këtë informacion për qëllime personale. Ne e kërkojmë këtë informacion për Po, patjetër, është me pagesë, po. Do me thënë, dhe është një shqetësim që ne kemi ngritur që kur është bërë tarifa dhe kemi thënë ne si institucion ose duhet jemi jashtë tarifave ose duhet kemi tarife preferenciale, sepse gjithë informacioni që ne kërkojmë. Kështu që dhe prandaj duke ju kthyer edhe një herë shqetësimit që sepse dhe ju vetë jeni subjekte deklaruese e dini procesin, nuk ju garantoj që nuk kërkohet asnjëherë diçka e cila është tashmë e administruar në institucion. Në lidhje me dy ligjet e rinj që kanë kaluar, konflikti interesave, është ashtu siç thatë edhe ju, që është një ligj i ri, kërkon një angazhim shumë gjerë nga institucioni. Ne tashmë kemi filluar, pavarësisht se ligji ende nuk ka hyrë në fuqi, sepse parashikohet të hyjë në gusht dhe aktet në ligjore në shkurt të vitit tjetër, megjithatë, ne xha kemi ngritur grupin e punës, jemi duke identifikuar aktet në ligjore që duhet hartojmë dhe miratojmë. Kemi identifikuar pjesën e procesit të deklarimit që preket nga ky proces, dhe ajo që ne do synojmë në vijim është pikërisht forcimi i autoriteteve përgjegjëse pranë institucioneve publike, sepse që të parandalosh e para vetë zyrtarët duhet ta njohin ligjin shumë mirë, dhe e dyta
sepse vendimarrja ndodh në bazë ditore pranë institucioneve publike. Autoritetet përgjegjëse në institucionet publike duhet të jenë porta e parë e zyrtarëve për të kërkuar këshillim dhe për të marrë një opinion nëse në një vendimarrje të caktuar janë apo jo në konflikt interesi. Dhe më tej nëse kanë paqartësi të vinë tek inspektoratit. Gjithë parandalimi në perspektivën tonë është pikërisht në njohjen e saktë të ligjit nga zyrtarët dhe për këtë kemi bërë dhe plan pune se si të rrisim ndërgjegjësimin duke përdorur edhe mburimet njerëzore të ASP-s, që është një pjesë shumë e madhe e administratës publike që trajnohet, por edhe të rrisim kapacitetet e autoriteteve përgjegjëse. Paralelisht me këtë është ligji për sinjalizimin, ashtu siç e thatë dhe ju, është një mekanizëm i cili u rishikua, u miratua i ri, për shkak të nevojës që erdhi dhe nga proceset e integrimit evropian dhe për shkak të përafrimit me direktivën. Është një ligj që ka zgjeruar shumë fushën e kompetencës së sinjalizimit dhe gjithashtu ka rritur shumë sepse ne tashmë kemi filluar me procesin e identifikimit të njësive si në sektorin privat dhe publik dhe konstatojmë që shifrat janë pothuajse dyfishuar. Nëse ne kishim 500 njësi për të monitoruar, tani ka kaluar mbi 1000 njësi për të monitoruar. Dhe kjo është arsyeja që ne dhe komisioni është në dieni, kemi paraqitur kërkesën për rishikim të strukturës me qëllim që të ngrëm një strukturë pranë institucionit të dedikuar për këtë ligj. Qoftë për monitorim njësish, qoftë për hetim rastesh sinjalizimi. Që të kesh më shumë raste është një problem që ne kemi diskutuar edhe me ligjin e vjetër, së pari është edhe ndryshimi pak i kulturës dhe i mentalitetit shoqërisë tonë ku sinjalizuesit perceptohen si spiun, kanë një konotacion negativ, dhe që ne të ishim këtë konotacion negativ, është e nevojshme që ne ta promovojmë këtë si mekanizëm. Ta promovojmë pranë institucioneve publike dhe pranë sektorit privat. Po kjo kërkon kapacitete njerëzore. Prandaj, e menduar nga ana jon, njësia që do ngrihet do jetë e dedikuar pikërisht për këtë mekanizëm, që edhe të monitoroj dhe të ndërgjegjësoj, por paralelisht, edhe nëse do ketë raste sinjalizimi, t'i hetoj dhe t'i adresoj sipas fushave të kompetencës. Prandaj dhe në raportin vjetor për këtë vit, 2026, këto kanë qenë dy nga prioritetet kryesore që institucioni ka pasur dhe ka, dhe për gjithë këtë proces neve kemi filluar angazhimin e stafit të brendshëm, pa dashur të presim miratimin e strukturës nga kuvendi, kemi vijuar me proceset tona të brendshme për aktet në ligjore dhe për identifikimin e njësive përgjegjëse. Paka shumë këto ishin pyetjet e kryetarit. Po pyetje tjera nga kolegët? Po zoti Bylykbashi, pastaj zonja Bylykbashi. Edhe zoti Pashaj. Po, dakord, zonja Bylykbashi. Faleminderit kryetar. Në fakt, unë kisha diçka po në raport me ligjin e ri të konfliktit interesit. Është dukshëm e qartë që ligji i ri i konfliktit interesit ka shtuar edhe gamën e punës që do të ketë institucioni juaj. A keni ju sot një parashikim të qartë se cilat janë nevojat e burimeve njerëzore shtesë që do të kërkoj në raport me ligjin e konfliktit interesi dhe pastaj ligji i sinjalizuesit është diçka tjetër, sepse padyshim që ligjet e mira kërkojmë pastaj edhe zbatim të mirë, po për këtë shumë e rëndësishme që të kemi parashikimin e burimeve njerëzore dhe specialistëve të fushës përkatëse. Kështu që kjo është pyetja e parë dhe në raport me ligjin e sinjalizuesit, ndryshimet e reja që janë bërë ligjin e sinjalizuesit. A vije të re se ligjin në fakt përveç tjera është ka sjell një mbrojtje më të madhe të sinjalizuesit, pra ka krijuar një kornizë më të gjerë mbrojtëse për të. Dhe padyshim për te i faktit që kjo është edhe çështje kulture, po shumë e rëndësishme që ne të krijojmë një habitat në të cilën sinjalizuesi ndjehet i mbrojtur, sepse kjo ka qenë edhe një nga arsyet për të cilat në ligjin e vjetër ky mekanizëm nuk ka funksionuar shumë. Por unë jam kurioze, ka arritur të sjellë një efekt, pra ka arritur masën e ankimimeve apo sinjalizimeve nga ana e institucioneve apo strukturave përkatëse nëpër institucione me miratimin e ligjit të ri. Faleminderit. Zonja Bashari. Unë do ndërhyja për sa i përket ligjit për sinjalizuesit, sidomos në
nuk kam asgjë gjë me institucionet, mund të funksionojë në mënyrë sa më të rreptë, nuk kam asgjë gjë sepse derisa merresh me institucionet, kontrolli duhet të jetë i rreptë, por me biznesin privat. Jam i shqetësuar për statusin që i është dhënë sinjalizuesit për biznesin privat. Statusi i sinjalizuesit për biznesin privat është pothuajse themi pronësia është në diskutim të madh, sepse një sinjalizues brenda një biznesi privat është krejtësisht i fuqishëm. Mund të thotë çfarë të det, si të det, dhe gjëja që mu më shqetëson më shumë ke biznesi privat është që një sinjalizuesi është i mbrojtur totalisht dhe nuk ka për detyrë të verifikoj atë që thotë. Dhe kjo është shumë e dëmshme në biznesin privat. Për sa i përket institucioneve, nuk kam asnjë lloj, por në biznes privat, që dikush në biznesin privat të ketë një sinjalizues që ngrehet dhe të ka të gjithë të drejtat pas një kushtëzim, dhe mund të thotë kur të det, si të det, çfarë do lloj gjëje, mu kjo më duket jashtë çdo lloj logjike. Nuk mund të ketë në një biznes privat një njeri kaq të fuqishëm dhe kaq të mbrojtur nga ligji. Është e papranueshme, sepse është shtylla e shoqërisë, është shtylla e asaj që neve themi është kapitalizmi. Nuk mund të ketë një njeri, edhe vetë pronarët ose të themi aksionerët e biznesit nuk janë kaq të mbrojtur. Janë subjekt ligji, janë subjekt dhe verifikimi, janë subjekt gjithë. Një sinjalizues që ka një fuqi kaq të fuqishme, unë për vete nuk e di. Është e pa imagjinueshme për me që një njeri brenda biznesit të vet të ketë një njeri me fuqi ose me mundësi të palimituara. Dhe në ligj është e shkruajtme, prandaj unë ju them juve që ju të gjisni nën rregullat ligjore që të paktën të ketë një kufizim për këtë zotërin. Mos jetë kaq i fuqishëm. Sa i mund ngrehet në mëngjes dhe thotë, mu sot pronari më ofendoi. Si do ta verifikoj këtë gjë? Dhe nuk mjafton që ky ta verifikoj këtë gjë. Ose mund thotë çdo gjë tjetër. Ai pronari aty mund t'i vijë dikush dhe thotë, unë po jap një dhuratë. Ai thotë bëri një veprim kundër ligjit, edhe pse e bë dhuratë. Prandaj ju lutem në ligjet ose në themi në veprimet në ligjore që do krijoni, të ketë një përkufizim për këtë arsye, sidomos në bizneset private. E përsëris për të tretën herë, në bizneset private. Nuk kam asnjë rezervë për institucionet shtetërore, sepse normalisht duhet një kontroll i rreptë. Po në biznes privat më duket e tejkalueshme si logjik. Ju faleminderit. Faleminderit zoti Pashaj. Është jo një sekond se mos krijojmë paqartësi për këtë gjë. Atë ligj që ka miratuar Parlamenti i Shqipërisë është ka qenë një nga piketat e ndërmjetme që kemi patur detyrimin për t'i plotësuar kuadër të negociatave që kemi me BE-n. E kishim në fakt ligjin, por shtuam dhe sektorin privat, por nuk është e palimituar zoti Pashaj. Për të gjitha bizneset që kanë mbi 50 punonjës dhe që marrin kontrata nga sektori publik. Nuk është për gjithë biznesin privat. Por ato biznese private që kanë një numër mbi 50 punonjësish dhe që kanë kontrata dhe përfitojnë fonde publike nga buxheti i shtetit, sigurisht që kanë detyrimin që të ngrenë këtë njësinë e sinjalizuesve që ka ligji. Në fakt zonja Bashari është zbatuese atij ligji, ligjin e kemi miratuar ne, kështu që unë nuk e di a ka nisur nga zbatimi në fakt ngritja njësive përgjithëse në sektorin privat sipas parashikimeve të ligjit, dhe do isha interesuar ndoshta për këtë, por gjithsesi vazhdojmë me pyetjet me përgjigjen e pyetjeve të zonjës Bylikbashi dhe pastaj dhe do ta mbyllim pastaj me pyetjet. Jo ti po pra po, pas zotit Bylikbashi do ketë kusht tjetër pyetje që sepse duhet të programoj edhe kohën. Atëherës, zonja Bylikbashi përgjigjet shkurt dhe zoti Bylikbashi fjalën. Faleminderit zoti kryetar, duke dashur të përgjigjem pikërisht për çështjen e ligjit të sinjalizimit dhe mbrojtjes sinjalizuesve, po i bashkoj gjitha pyetjet në një përgjigje. Ligji ka hyrë në fuqi dhe aktet në ligjore nga ana jon janë hartuar dhe miratuar dhe publikuar. Paralelisht, është ajo që do të thash paraprakisht, ne kemi filluar dhe kemi identifikuar në bazë të parashikimeve ligjore kush institucione publike dhe kush organizata private duhet të ngrënë njësi përgjegjëse. Kemi dërguar shkresat ku ju kemi kërkuar që të caktojnë njësinë dhe të na bëjnë ne me dihe të dhënat përkatëse të njësisë.
Dhe pikërisht kemi konstatuar një rritje të konsiderueshme për shkak se është ulur kufiri i mëparshëm i parashikuar për sektorin publik dhe privat, dhe ka një numër të konsiderueshëm në sektorin privat mund të arrijë mbi 1000 njësi përgjegjëse, ndërkohë në sektorin publik të shkojnë diku te 500, por ne ende jemi në procesin e mbledhjes dhe përpunimit të informacionit. Duke dashur të përgjigjem pyetjes suaj, ka filluar të japi efekt. Neve kemi pasur raste tashmë konkrete, të cilat kanë ardhur në kuadër të ligjit të ri, madje doja të citoj edhe pjesën e mekanizmit të mbrojtjes. Ndryshimi i ri që solli ishte mundësia që ka institucioni, nëse ngrihet një pretendim i bazuar i sinjalizuesit që po kryet një hakmarrje, për shembull mas disiplinore, ulje në detyrë, çfarë parashikon ligji, si rrjedhoi një sinjalizimi, ne si institucion kemi mundësi që të marrim një vendim të ndërmjetëm dhe t'i kërkojmë institucionit të pezullojë procedurat. Derisa ne të verifikojmë nëse më vërtet kjo mas ka ardhur si rrjedhoj e sinjalizimit apo për shkak të veprimtarisë së institucionit. Dhe kemi pasur një rast para disa muajsh në të cilin pikërisht e kemi zbatuar. Ka ardhur sinjalizimi, janë pretenduar marrjen e masave disiplinore dhe kemi kërkuar pezullim derisa ne ta hetojmë këtë pretendim. Prandaj është ajo që thash që është e rëndësishme që të promovohet, të ndërgjegjësohet dhe të bëhet sa më i aksesueshëm si mundësi nga nënpunësit publik, por është e drejta ajo që parashtron deputeti në lidhje me sektorin privat. Sektori privat është një sektor sfidues për ne, për vetë faktin sepse duke qenë institucion publik, sektori privat të shikon pak si jashtë kompetence. Por, për këtë arsye, do marrim masa dhe kemi në plan pune që ta atashojmë pranë dhomave kombëtare të tregtisë në bazë të sektorëve kryesor, me qëllim që të qasemi sektorit publik për t'i informuar mbi detyrimet, të drejtat dhe kush janë mekanizmat e sinjalizimit. Sinjalizimi për sektorin privat nuk është diçka e re, sidomos për kompanitë e mëdha, ata kanë procedurat e tyre të brendshme për mënyrën se si mund të raportojnë punonjësit, domethënë nuk është diçka që ata nuk e njohin, por detyra jon është që t'i afrohemi, t'i qasemi dhe t'i bëjmë më të aksesueshëm këtë si mekanizëm. Në lidhje me çështjen që parashtruat ju për sinjalizimin, duhet të krahasojmë pak njësitë përgjegjëse, të cilët janë punonjës të sektorit privat, të cilët presin dikë që sjell një sinjalizim, dhe sinjalizuesi që është ai i cili pretendon që ka një shkelje në institucion ose në sektorin privat që e denoncon. Mbrojtja e sinjalizuesve është diçka që ka, ashtu siç e thatë ju kryetar, për ne është detyrim ta zbatojë se është ligji që është miratuar nga vetë ky parlament, por ka ardhur dhe si rrjedhoj e vetë standardeve të vendosura nga direktiva e Bashkimit Evropian, kush duhet të jenë garancitë e dhëna sinjalizuesit, duke pasur parasysh koston e lartë që merr një sinjalizues për të evidentuar një shkelje në një organizat, dhe masa e mbrojtjes duhet jetë në proporcion dhe më e lartë. Në lidhje me konfliktin e interesave, pikërisht në momentin që ne do ngrëm sektorin për sinjalizimin dhe gjithë pjesa e sinjalizimit do jetë një sektor i dedikuar, konflikti i interesave ngelet brenda administratës drejtësisë juridike dhe së bashku me gjithë inspektorët që kanë eksperiencën e duhur për trajtimin dhe interpretimin e konfliktit të interesave, do jenë pikërisht të dedikuar për këtë ligj të ri. Prandaj është e rëndësishme që neve të kemi këto dy struktura tashmë të miratuara dhe të ngritura dhe të ndara në fushat e kompetencës. Po faleminderit zonja Bashari, zoti Bylykbashi ka fjalën. Faleminderit kryetar. Faleminderit për raportimin e nderuar inspektor përgjithshëm. Në këtë komision ligjesh, gjithmonë është dhënë mbështetje maksimale për sa i përket institucionit tuaj, si institucioni, po themi që tashmë ndër vite është formësuar si në këtë detyrë që kryen, po që pavarësisht sa ka gjithmonë nevojë për të shtrënguar, për të forcuar juve detyrën. Sa ka nevoja për t'ju mbështetur edhe me buxhet apo edhe me ndryshimet e strukturës, ky komision dhe parlamenti e ka bërë këtë gjithmonë. Nga ana tjetër ne dim shumë mirë që
Shqipëria vazhdon dhe përparon me sukses në rritjen e indekseve të korrupsionit. Gjithë e din këtu. E din këtu, e din jashtë, dhe duke qenë se ju jeni të ekspozuar në këtë lloj lufte, sigurisht që ne duhet kuptojmë çfarë, pra për shembull, ata vërtet ju keni një gamë të madhe në punësisht të cilët janë detyruar që të raportojnë të ju dhe ju të i kontrolloni. Por e dim shumë mirë që ka edhe një fokus. Zyrtarët e lartë dhe kryesisht ata ekzekutiv, ministrat, drejtorët e rëndësishëm, edhe në, po themi, në ente të cilët jo domosdoshmërisht janë administrat, po janë ente të cilët janë me, po themi, me kontroll të shtetit, apo kompani shtetërore të cilët kanë lëvizje shumë të mëdha dhe korrupsioni atje mund të jetë gjigant. Do doja dija në kontrollet tuaja për 2025, më specifike, sa ju rezulton juve në lidhje me këto lloj zyrtarësh lartë ekzekutiv, ministra e të ngjashëm, qoftë në lidhje me konfliktin e interesit apo me pasuritë e tyre. Mos harrojmë që kemi një rast i cili në këtë moment është në gjitha mediat, është rasti i zëvendës kryeministres, e cila mjafton të lexohet raporti i prokurorisë posaçme, kur kërkon të heqjen e imunitetit, kuptohet se si funksiononte dhe sa hapësirë ka për abuzim aty. Dhe ndërkohë prokuroria ka çuar dhe më tej. Tani ato janë akuzat e prokurorisë. Dhe do t'i provojë ajo, nuk i provojmë ne këtu. Në lidhje me pastrimin e produkteve, korrupsionin, pastrimin e produkteve. Tani unë duhet të kuptoj diçka. Institucioni juaj sa është në gjendje që në mënyrë proaktive të hetojë dhe të mos jetë fare i bazuar vetëm tek deklaratat. Pra sa jeni ju një maj heshte e cila shkon dhe shpon për te deklaratave që bëjnë zyrtarët. Sigurisht që ata që shkelin ligjin, së pari ajo gjë që bëjnë marrin parsipër edhe të gënjejnë. Mund të shofësh deklarata pasurisht, të cilët janë shumë të varfra. Ndërkohë që në publik jashtë njerëzit e dinë statusin. Pra kush janë instrumentat që juve ju duhen që shkoni këtu? Që sistemi mos jetë vetëm një grumbullim i madh vetë deklarimesh, më pas në barra juaj për të verifikuar për bërë kryqëzimin e informacionit, por t'jeni pa ILTKP-ja, ndoshta të avancojë më tutje në institucion i cili është, po themi, institucion aktiv në goditjen e korrupsionit dhe të konfliktit të interesit. Pra nëse keni raste specifike që juve keni, pra sa, po themi, keni referuar ju në SPAK, duke pas parasysh që SPAK-u ka dhe një profil zyrtarësh që heton, pra heton domosdoshmërisht, pra ka korrupsionin, por në mënyrë veçantë zyrtarët e lartë që vinë tek ju dhe deklarojnë. Pra keni pasur raste të këtilla në vitin që shkoi. Pra meraku im është ky. Si ky institucion mund të transformohet akoma më shumë në institucion aktiv në goditjen e korrupsionit. Këtu lidhe më pas edhe me ca shqetësime që u ngritën më herët, që kanë të bëjnë me mënyrën si funksionon. Pra, në momenti kur ne kemi detyrimin si zyrtar shteti që ligji na parashikon të bëjmë deklarimin, në momentin që neve autorizojmë kontrollin, më pas sistemi, besoj unë, edhe shbindje e kam ngritur edhe herë të tjera, duhet të jetë sa më i thjeshtë për përdoruesit. Jo për t'u bërë jetën thjeshtë atyre, por që të jetë efektiv në atë punë që bën. Pra, ne kemi zyrtarë shteti që detyrohen humbasin ditë dhe kohë shumë të çmuar për të mbledhur dokumentacionin dhe për të kuptuar dhe për të plotësuar formularin. Ligji parashikon në fakt vetëm formularin, në mos gabojone ka vetëm formularin shkresor që deklarohet, që dorëzohet. Madje mund të ketë zyrtarë të cilët mendojnë që kanë kryer deklarimin vetëm elektronikisht dhe mund dhe të harrojnë që duhet dhe ta çojnë, sepse në fakt ligji kërkon atë shkresor. Po, më ngacmoja që tha edhe kryetari i komisionit. Momentin që autorizojmë, momentin që ne autorizojmë kontrollin, që në atë moment kemi pranuar që kontrollit jetë i plot deri në fund. Një. E dyta, fakti që ne kemi kontroll të thelluar. Nuk është e pamundur për ne që zyrtarin shtetëror që t'ju pengoj juve që të shkoni të hetoni 360 gradë deri në elementin e fundit. Pra ne ju autorizojmë ju. Në momentin që juve na thoni që kemi pengesa për të aksesuar bazat e
e të dhënave shtetërore. Ne patjetër duhet ndërhyjmë, pra është absurde që ju detyroni të pengojeni apo të kufizoni në mbledhjen e informacionit. Nga çdo lloj baze që lejon ligji që ju ta merrni atë informacion. Kështu që në momentin që ne autorizojmë, ju bëni kërkimin. Nëse gjeni diçka të pa deklaruar, pra ose ne i regjistrojmë ato prona, apo të ardhura, gjithë zyrtarët e shtetit, dhe ju i gjeni nga regjistrat, ose kush është instrumenti që ju duhet që të shkoni të gjeni atë që s'është deklaruar. Pra për të shkuar në nivelin tjetër të këtij institucioni. Në këtë moment është një ndërfaqe e madhe, ne detyrojmë dhe hedhim të dhëna atje, por çështja është po mirë edhe pa këtë. Juve i keni informacionet. Pra bankat mund të japin. Çfarë keni nevojë që s'ju japin bankat? Hajde të shtojmë në ligj instrumenta shtesë, që ju të shkoni më tej. Flas për morë një rast. Nëse ka zyrtar që mund ndodhë që nuk deklaron, harron deklaroj një pasuri të caktuar, ajo mund të quhet shkelje, mund të jetë e qëllimshme, mund të jetë dhe harresë. Por në momenti kur një pasuri është në regjistër publik, praktikisht ajo që më pas barra që i bie duhet të justifikoj burimet e financimit, me të cilën e ka krijuar atë pasuri. Pra aty fillon problemi. Jo nëse e ka apo nuk e ka deklaruar një pasuri të regjistruar të luajshme apo pa luajshme sipas regjistrave përkatës, e ka të deklaruar apo jo tek. Pra ju të bëni hapin shtesë, shkoni më larg se sa kaq. Përndryshe, institucioni kthehet thjesht në administrimin, sepse ndoshta jo kemi krijuar ne me ligj të lloj situate ndër vite. Po kthehet një institucion i cili thjesht detyrohet të bëj kryqëzime të dhënash, deklaratash për të parë nëse ka konsistencë nga një deklaratë tek tjetra. Qëllimi është diçka tjetër. Zbulimi i interesave të palishme apo interesave pasurore apo konflikteve interesave që ai ka në raport me atë që parashikon ligji. Dhe a mund thjeshtohet pak kjo? Pra kush e ka detyrimin për deklarim? E ka zyrtari shtetëror. Dhe ai bart detyrimin për deklarim për gjithë familjarët, ata që parashikon rrethin që parashikon ligji. Sot aktualisht duhet që të njëjtën pasuri ta raportojnë edhe pra sepse regjimi regjimi martësor detyron që të regjistrohet në bashkëpronësi, 50 me 50. Duhet ta bëjnë të njëjtin deklarim të dy. Duhet të deklarojnë dhe fëmijët madhor të cilët mund mos jenë në Shqipëri. Ose nuk duan të deklarojnë ata më. Detyrimin e bart zyrtari nuk e kanë domosdoshmërisht personat e tjerë. Ai që mban përgjegjësi më pas, duhet mbaj përgjegjësi më pas për çdo gjë që është e palishme. Nëse dikush ka bërë diçka të palishme por që s'ka lidhje me aktivitetin e zyrtarit, është një çështje krejt tjetër. Nuk është e institucionit tuaj. Por ama kur të firmos dhe të autorizoj ky zyrtar shtetëror kontrollin dhe që ai është në përputhje me ligjin, e mban ai përgjegjësi për deklarimin që ka bërë. Pra, thjeshtojmë mekanizmin se sa më kompleks është, aq më ose është i anashkalueshëm ose është i thyeshëm. Pra, kemi deklarata, tani mund të qellojë që deklarata të cilët do të sa më shumë rritet numri i personave madhor në një familje, aq më shumë firmoset po janë po ato. Mundet po e them me këtë tëm, për budallëkun e sistemit të regjistrimit pasurive, pra atyre që kanë konceptuar sistemin, e njëjta pasuri mund të regjistrohet, pra një pasuri unike që dihet që është unike, mund të regjistrohet me disa certifikat. Dhe duhet bëj regjistrim të veçantë për çdo gjë. Ai deklaron, un kam 1, 2, 3 pasuri ose kam interesa në kësaj natyre. Nëse ju i gjeni, detyrimi që ka është të raportoj si krijoj të ardhurat. Dhe e fundit, në mos gaboj tani është bërë me ligj që çdo 2 vjet është kontrolli i thelluar apo jo? Kategorisht. Këtu fillon e bie koncepti i deklarimit periodik, se ky është periodicitet shumë i lartë çdo 2 vjet. Dhe unë do të preferoja që çdo vit, çdo dokument të ri që shtohet, certifikate re apo pra të dhëna të cilët dokumentacioni i cili ju shërben juve në kontroll, sa herë bëj deklaratën t'ju ashtoj atë deklaratë.
sepse sa më shumë distancë krijohet, aq më e vështirë mund të jetë për çdo lloj arsye. Pra, gjithmonë fokusi im është kjo, thjeshtimi i sistemit, bërja e tij sa më i zhdërvjedhët, i lehtë për ata që e përdorin, po pa munguar asgjë, dhe ju të keni aksesin e plot dhe të papenguar që të bëni kontrole jo vetëm mbi bazën e kjo që quhet kontroll aritmetiko ligjor edhe më pas kontrole të tjera. Si? Logjik, më fal, po. Dhe kontrole plot. Por të keni mundësinë të shkoni dhe më larg. Pra të bëni të forcohet si institucion të shkojë drejt hetimesh të cilët zbulojnë dhe atë gjë që nuk deklarohet. Pra, merrni nga këto që unë thash, nxirrni sa pyetje mendoni ju do të jepni përgjigje, por këto janë shqetësime që kisha. Po disa prej pyetjeve në lidhje me atë çfarë keni referuar ju në vitin që shkoi në SPAK në lidhje me zyrtarët e lartë, kryesisht ekzekutivët dhe ministrat. Faleminderit. Faleminderit zoti Bylikbashi, zonja Bashari e kishte diskutim në fakt. Zoti Bylikbashi. Tani un kam një pyetje që të sqarojmë një gjë që ka të bëjë me ndihmën që komisioni jon mund t'japën këtë drejtim. Ju jeni përgjegjës edhe po ta shofish nenin 257A sa e ka ai neni, ë? Pra ju keni fshehjen e pasurisë dhe deklarimin e re. Se refuzimi për deklarim dhe mos deklarimi janë evidente si mjafton zyrtari që mbar detyrimin për deklaruar, refuzon të deklaroj apo nuk bën deklarimin dhe automatikisht konsumon atë vepër. Tani, lidhur me fshehjen e pasurisë dhe deklarimin e re, që është edhe pjesë e kontrollit tuaj mbi subjektet, ju thatë keni akses në 8 database. Shtetërore. 8 database? Jo, kemi akses në disa databaza, nuk mund të jap numrin eksakt, po jo vetëm databaza shtetërore, edhe në sektorin privat. Bukur, ne kemi nevojë për një informacion që përpara miratimit rezolutës ju të na sillni në sa databaza shtetërore dhe jo shtetërore ekzistojnë dhe ku keni akses dhe ku keni nevojë për akses në funksion të përmbushjes misionit tuaj. Sigurisht, edhe pse keni këtë akses kufizuar. Se mund të jenë dhe çështjet ligjit, Tjetra, sigurisht ju në lidhje me institucionet që kanë database dhe që tarifoheni, siç ishte rasti i ASHK-s. Unë jam i bindur që këtë nuk e zgjidhin vetëm tek ligji juaj. Kjo kërkon ndryshime tek ligji i ASHK-s. Sepse e njëjta kontradikt nuk është vetëm me institucionin tuaj. ASHK-ja pothuajse të gjitha institucioneve shtetërore me përjashtim të organeve të hetimit, por që dhe me ata ka bërë një marrëveshje në ndjenjën time, e ofron shërbimin kundrejt tarifave. Por kjo nuk duhet na pengojë që institucionet të rëndësishme të luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, sepse institucioni juaj është institucion antikorrupsion. Pra, është një institucion që ka përmision, pra është një nga masat antikorrupsion që ka shteti ngritja e këtij institucioni. Ndër më kryesorët. Tani edhe ju do duhet të keni akses një lloj siç kanë edhe organet të tjera, agjencitë të tjera të luftës kundër korrupsionit dhe krimit organizuar në këtë vend. Dhe jemi shumë të interesuar që ne të kemi një informacion si komision ku të dim çfarë kërkoni për të përmbushur plotësisht misionin tuaj dhe kush janë pengesat, qoftë natyrës ligjore, por edhe të natyrave të tjera. Sepse nuk duhet të mjaftohemi vetëm me faktin që t'i bëjmë pjesë të rezolutës, por do duhet marrim masa që t'ua zgjidhim duart, t'u çlirojmë nga këto lloj kufizimesh dhe pengesash që ju të, kur të vini të raportoni këtu, të raportoni për efektivitetin e luftës kundër korrupsionit dhe kontributin që ju jepni si institucion në këtë drejtim. Patjetër që nuk është qëllim vetvete kallëzimi penal, por ama ju jeni një institucion i rëndësishëm parandalues. Ju jeni diga e parë e abuzimit të zyrtarëve të lartë me pushtetin. Këto do duhet na e sillni sa më shpejt jetë e mundur
përpara se ne të miratojmë projekt rezolutën për institucionin tuaj. Duke ju falenderuar për përgjigje për zotin Bylikbashi, shkurt? Në lidhje me shqetësimet e parashtruara për sistemin dhe për personat e lidhur, ne aktualisht jemi në procedura rishikimit të sistemit, i cili duhet ripar, sepse ka kaluar një periudhë e gjatë kohore dhe duhet ripar dhe një herë nga fillimi gjithë funksionalitetet dhe duhet ridizenjuar, dhe në këtë kuadër do i marrim parasysh dhe shqetësimet adresuara nga ju në lidhje me çështjen e personave të lidhur. Ky është një detyrim ligjor. Ligji 9049 e ka të parashikuar që pavarësisht të është zyrtari, por mbahet një detyrim për deklarim dhe personat e lidhur, duke qenë dhe madhor, kanë detyrimin që t'japin autorizimin që ne të mundet t'i verifikojmë dhe nëse kanë pasuri të regjistruar veçmas, ta deklarojnë. Domethënë është një parashikim ligjor. Mund të ulemi ta diskutojmë dhe nuk është vetëm në Shqipëri, po të shikojnë mund të gjejmë ultra? Ne do ta marrim parasysh si sugjerim nëse në sistemin e ri mundet të ndërlidhen të dhënat e personit zyrtarit me personat e lidhur, por personi lidhur në bazë të ligjit ka detyrim të lëshojë autorizim më vete dhe nëse ka pasuri më vete ta deklaroj. Për çështjet e fëmijëve madhor, cilët janë jashtë ose nuk janë pjesë e certifikateve familjare, dhe ky është një shqetësim i ngritur, por është, ashtu siç e thash, një detyrim i parashikuar nga ligji. Vjen dhe këtu dua t'i jap përgjigje dhe pyetjes tuaj tjetër në lidhje me natyrën dhe mandatin e inspektoratit. Inspektorati është një instrument antikorrupsion parandalues. I gjithë objekti, qëllimi, mandati buron pikërisht nga Konventa kundër korrupsionit. Dhe ashtu siç është ideuar dhe organizuar, është një organ administrativ, i cili i ka kompetencat e mirë përcaktuara dhe nuk është një organ i hetimit penal apo hetimit financiar, siç është pikërisht. Duke qenë i natyrës së hetimit, biles është dhe monitoruar nga vetë organizata dhe mënyra se si është ideuar dhe 5 minuta. Po, jo 5 minuta janë shumë. Janë shumë 5 minuta, zonja Bashari. Të citoja që perceptohet që ky institucion nuk është efikas, nuk ka efektivitet, por po të shiko në përgjithësi është krijuar është perceptim ky. Perceptimi, paprikërisht, dhe unë ajo që doja të thosha është që brenda mandatit të institucionit nga 4.000 e më shumë zyrtar, nga 2014 deri tani janë gjobitur më shumë se 2.300 zyrtar dhe janë referuar rreth 600 zyrtar, por nuk është në vetvete qëllimi vetëm referimi i kallëzimeve penale. Ne brenda mandatit ton duhet të shikojmë çfarë ka kundravajtje administrative dhe mos përputhje në deklaratat e interesave private. Ky është mandati ynë. Nëse duam të ndryshojmë mandatin, kjo është çështje që duhet diskutuar dhe duhet bërë një vlerësim, sepse sot ne në Shqipëri kemi ILDKP-n si organ administrativ, po paralelisht kemi disa organet hetimit financiar, FIU, SPAKU, policia, të cilët në koordinim me punën tonë mund të arrijmë pikërisht këtë që ne po diskutojmë, zbulimin e pasurive të fshehura apo deklarimet e rehme. Sepse gjithë jemi ndërgjegjshëm sot që mekanizmat që përdoren për të pastruar parat ose për të fshehur pasurinë e tejkalojnë mandatin e inspektoratit. Dhe unë mendoj që brenda këtij mandati bashkëpunimi efikas me institucionet e tjera që kanë natyrë hetimi penal ose hetimi financiar, siç është metodat që ata kanë, vëzhgimi, kontrollet e banesave, përgjimet, të cilat nuk mund t'i kemi ne si institucion, për vetë natyrën për cilën jemi krijuar, rritja e këtij bashkëpunimi mund të çojë pikërisht në rritjen e rasteve të zbulimit për çfarë po diskutojmë. Zonja Bashari, unë të paktën, zoti Gjiknuri, zoti Bylikbashi nuk e di, po dhe kolegët nuk e kemi këtë perceptim. Më kupton? Se zoti Gjiknuri në fillim ju falenderoj për punën edhe për raportin që keni sjell. Nuk e di perceptimi përgjithshëm, nëse zoti Gjiknuri një fjalë përpara se sa ta mbylli se është relatori. Mu tha një gjë dhe më bjen mirë që drejtuesja tha, se ne shohim si organe timore atë, nuk ka qëllime në bazë, dhe këtu kjo është e vërteta. Ai ndihmon zyrtarët të plotësojnë edhe kërkesat sipas ligjit dhe njëkohësisht krijon edhe murin publik që e shohin të gjithë, se kjo është e rëndësishme.
parandalimin dhe luftën kundër korrupsionit do ta bëjnë organet tjera dhe në fakt kjo është gjëja më e rëndësishme, thjeshtësia, prandaj unë thash të thjeshtohet paraqitja e dhënave, të ndihmohet administrata dhe natyrisht pastaj aty ndahet drejt kush është ai që fshe dhe kush është ai që ka dhe gabime të karakterit financiar administrativ, gjë që është gjëja më normale dhe roli kryesor i inspektoratit kjo është. Edhe mbi të gjitha konflikti i interesit, interpretimi. Se theksoj edhe një herë atë sepse ndodh shpesh realisht unë nuk dua t'ju shembull tash, e interpretoni ju ashtu duhet të jetë. Jo dal një organ tjetër jo për konflikt interesi, ja ka fut koti LDKP-ja. Kush je ti që e bën këtë interpretim? Pra në këtë pikpamje unë ju përkrah dhe duhet po vazhdojmë kështu lloj. Faleminderit zotë Gjiknori, edhe përgjigjen më të qartë edhe për nivelin e perceptimit e tha relatori. Ne mendojmë se ky institucion i ka kapacitetet e duhura për t'ju përgjigjur nevojave dhe sfidës që ka në misionin e vet. A duhet ne të ndërhyjmë dhe t'ju japim një dorë që ju ta kryeni misionin dhe funksionet sipas ligjit duke mos patur pengesa pa diskutim. Ja këto që morëm sot dhe që do ta kemi dhe me shkrim, ne do të përpiqemi jo vetëm thjesht dhe vetëm ta bëjmë pjesë projekt rezolutës, po do të bashkëpunojmë me ju që të kemi edhe ndryshime ligjore nëse është e nevojshme atje ku duhet për të bërë ndryshime ligjore. Shumë faleminderit sot për raportimin. Kënaqësi që ju kishim këtu së bashku edhe me sekretarin e përgjithshëm dhe zonjën që shoqëron. Unë dua të falenderoj kolegët për këtë ditë gjatë sot pune, sepse jemi një javë gjelbër mos gaboj. Si jemi? Në rregull. Se pas ka qenë tamam ditë pune. Është javë gri. Po. Javë gri. Meqense ku vendi është i ngarkuar me diplomaci parlamentare, sigurisht mund ta konsiderojmë si javë edhe gri. Një kështu mes javës gjelbër dhe dua të falenderoj edhe mediat për pasqyrimin dhe për përcjelljen e kësaj mbledhje tek opinioni publik, por dhe stafët ndihmëse të komisionit ton që na e bëjnë të mundur këtë zhvillim normal të mbledhjeve tona. Këtu e mbyll mbledhjen e komisionit për çështjet ligjore dhe administratën publike për ditën e sotme. Mbledhja e radhës, rendi ditës do t'ju njoftohet nga sekretaria e komisionit. Faleminderit dhe ditë mbar gjithë.